Me dashni kurqysh, s'kanë me që e duhet edhe, po edhe po të tradhtojnë shumë. Ty të kanë tradhtu njerëz edhe po tradhtojnë shumë? Po, qysh jo. Të kanë tradhtu? Shumë, bile. Më konë me njënën 4 vjetë, tana me tjetrën 1 vjetë qështu jam konë, edhe ajo më tradhtoi qështu tjera. Ka thonë, jam feju tash, mos më pengo, se i kum shkru qështu. Qysh ishe një nëse s'do e kishe pa me burrë drejtin do kalu sheshit ndër përdore? Vallaj, me të kallzu drejt, ja kisha qira, po, që di djalë. Dashni që e ki punë, kallzi vëlla. Me dashni kurqysh. Se hajr inshallah. Si e, qështu. Qysh veç po ka çika, po që djalë 2 metra. Ja, s'ka, Punëtor, po ne ka shumë. S'ka, po, jo, Vëlla, as kanë met, çfarë duhet ta qysh? Ja, s'kanë me që e duhet edhe, po edhe po të tradhtojnë shumë që. Po tradhtojnë shumë. Edhe ti po zgjedh shumë sigurt. Po jo, në me zgjedh, normal që zgjedhin, ama po ta më po ndjenë. Tregom, ty të kanë tradhtu njerëz edhe po tradhtojnë shumë. Po, qysh jo. Të kanë tradhtu. Shumë bile. Sa herë? Po, plot në dy herë kështu mirë, që jam konë me njënën 4 vjetë, tana me tjetrën 1 vjetë qështu jam konë, edhe ajo më tradhtoi qështu tjera. 4 vjet lidhe me to të ka tradhtua. E kur i kallzove që pse më tradhtuve, çka tha? Po, qështu tha, s'po na ecë, s'po ke, qështë sene. Shumë ma zgjidhje më doa me më tradhtu, Po, dhe, qështu tjera. Edhe tha edhe një tjetër. Po, me tjetrën 1 vjetë e kena pas, qështu edhe te aja nuk shkoj. Qa, Edhe tha nuk shkoj. nuk shkoj. Tre, e kjo e dyta për çka tha që të tradhova? Kjo e dyta vëllai veç të ke jo po du me i kry këtu farë shkollat, studimet, s'po jam për lidhje një, qështu. Edhe s'mujtem jam fal. S'te ishte. Tregom, a falet tradhtia? Vëllai, falet ama jo për dada. Tradhtia nuk falet. Se si të falja përsëritet prap. Po, përsëritet prap. A i shikon gjendje mi u kthy apet çune vajzave që të kanë tradhtuar në unë speciale Jo, ma çfarë, jo. Si gjendje mi u kthy? Po se unë ka tradhtu, s'kam që. Sa të ka lëndu ma shumë, a kjo e para, kjo e dyta? Ja, aja e para. Pse? Se me te kum pas edhe gati familjalisht. Që janë, Tregom kështu vëlla. Tha që s'u kishe kthy. Tregom, a mujnë me gjetë ma mirë se ti se do të? Po, ish, besoj që shtire kam vëllai, se jam djalë i mirë e tëna ato. Qa po tash, din ato vetë. Din ato vetë. Të ka gjekon vëlla ile. Njona u konë e Deçanit, Ku? tjetra e Obiliqit. O Biliqit. Bashë. Për këto të Deçanit s'guxojnë me fol se i kap që aty nga një pesë vetë. E, s'e di. Ah, këto të Biliqit, këto të Biliqit s'në gjë hiç, kështu që ndoshta ma hajë vëlla jam. Edhe, ma hajë Tregom. qështu. A janë lidhje ato sot? Vallaj, me di e aja e para po, se unë ka thonë jam feju tash, mos më pengo, se i kum shkru qështu. Na herë, a? Po dhe na jetë, ama Ama qështu. Të ka thonë mos më pengo se më feju. Po. Çka i tha ti kur tha mos më Qa ku me thonë veta? A çkoj zemra të themra një? Po, qysh jo, po. A ishe hiç? Jo, dhe si shërë se aja në Gjermani është, kjo tjetra knej dika si. Tregom, qysh ishe një nëse s'do e kishe pa me burrë drejtin do kalu sheshit ndër përdore. Vallaj, me të kallzu drejt, ja kisha qira, po. Kujna? Që ti djalë, Pse? se, se është. Pse po vëlla, çka ka faj ai? Vallaj, si. A me çato të ka tradhtu po më na i ka tjetër? Po me që thonë garant, se mos e u feju me të që janë. E nëse ajo e sheh këtë intervistë, çka kishe pas qef mi thon publikisht? Hiq, kur gjë. Dhe denaja vetë që ka hup. E di vetë çka ka hup. E ti ja mundesh me gjetë më të mira sa ato dyja ka. Po, besoj që gjoj be tash. Beson që gjoj. Zër me lyp, ama po, besoj ku me gjetë e gjoj. E pse kanë met kaq pak bre? Po tash, ka e në ku avarë që ashtu. Ku hoqë është? Po, Respekt vllazë, trujt Zoti. Kalon mirë, mos e lodh për të mirë, respekt, ciao ciao. Jem të mënu me zgjallnu, po s'penanum me punu. Me punu sa të mujnë, po punojmë, para s'ka. Jeta është shumë e zëshme, shumë e shtrenjtë. Unë e kam dy djelë në Gjermani atje, është, domethënë, sidomos ka harxhi, është shumë a lirë në Gjermani se këtu është. Qysh e nive kur thanë djem që babën apo do na marr udhën e gurbetit? Shumë shtirë, o gurbet i rëndë që kanë thonë. A beson që në herë ka më të kthy fëmia këtu me jetu? Prapë. Jo, tuk që blejnë shtëpi atje, nuk kthehen. Amanet e kom lënë mu kthy në Kosovë. Mashallah, të kusi djalë i ri. Te dikon. Shnetën a i ki? Po mirë. Për deri sa i ki shnetën sa në tjera shkojnë e vinë vallahi. Qa është është? Jo, si po kaloni? Ka dash Zoti mishi, do në pak vetë suharik. Shka me thonë? Intervistë. Me punu Intervistë. me gjallë në sen. Jem të mënu me gjallnu, po s'penanum me punu. Pse? Kush s'po të Qeveria, punu, valla? qeveria s'pena lënë. Pse? Firmat pinal të poshtë me shku. A je ki firmë tone? Jo, jo, po firmat që po hojnë, s'pena le po atë me hec për pjetë, që kjo shka kjem. Do të thonë shefave tu. Shefat tonë s'pena le me hec për pjetë hiq. Tregom sa është e vështirë sa jetesa në Kosovë. Ko A është që e e zëshme vështirë? është, shumë. Pse? Shumë. Me punu sa të mujnë po punojmë, para s'ka. Jeta është shumë e zorshme, shumë, shumë e shtrenjtë. Unë e kam dy djem në Gjermani atje, është, domethonë, sidomos ka harxhi, është shumë ma lirë në Gjermani se këtu është. E tashti, ndoshta ma mirë, ndoshta ma keq, se unë dy djem i kam atje. Dy djem i ke? Po, po, E djemtë apo, apo ta nimojnë hiq? Po, po. Shyqyr Zotit, të kanë qëllu të hajrit? Po, po, ja, valla mirë. Shpi kanë të vetën atje, shumë mirë janë tu punu. Të madhin e kam tre fëmijë ka, dy djem e një çikë. Ishalla, e qështu. E tregom, a menon ti najherë me ndrru Kosovën me shku me jetu atje? Unë jo kurrë. Unë s'kum dasht prej fillimit se unë jam konën, sefte jam konë 89-ën, se sefte jam konën, po s'e kom desht gurbetin, e kom urry shumë gurbetin e urrej, po s'kam shka me bo, se unë i kthej kejt gjinën, ama më më vet mu, kejt gjinja këta janë këto, se o ma mirë jeta në Kosovë. Qysh e nive kur të thanë djemt që babë na po don me marrë udhën e gurbetit? Shumë shtirë, shumë shtirë, tepër shtirë. Pse vështirë dhe Ku mos me asnjë gurbet, o gurbet i ranë që kanë thonë. Nashti është gabim që jam tu thonë, po ma merr menja që është gurbet i ranë. Gurbeti është i ranë, vallahi. E, kush e din, kush s'e din, s'e din. A, a beson që najherë ka me t'u kthy fëmija këtu me jetu? Prapë? Jo, tuk që blejnë shpia atje, nuk kthehem. S'është mirë, nuk është mirë. A jo ki lon një amanet, kur, një amanet kur i ke përcjell para nena, për gurbet? Amanet e kom lonë m'u kthy në Kosovë. Qa të thanë ata kur e le këtë amanet? Bab, do të m'u kthy najherë. Ishalla do Zoti kthehem. Ishalla, krejt, jo veç të mit, po krejt ishalla. A ke një mesazh për ata të ri të cilët pe marrin udhën e gurbetit? Do të m'u kthy në Kosovë, s'ban m'u kthy më shku në gurbet. Ma i mirë o veni jonë. Në të ardhmen ka më konë ma mirë për neve. Që 20 e kusur vjet a u bo mirë? Jo, valla. S'u bo mirë. Valla, jo. Edhe sa vjet do të me prit që m'u bo mirë? Nashti unë gjallë s'jam. Ndoshta gjallë s'je? Valla jo, s'besoj. S'jam tu besu në qëtë qeveri që tash që është, nuk besoj. Me thonë nuk jam tu besu. Pi sheh vetë, të rrjedhat jeni ma të rije, se në mu s'më pëlqen më kjo qeveri. E nëse Me qëto, me qëto llafe që i ka fol ma herët, ti kish zbut pak llafet, pak ma ndrysh është, ama mu s'më marr menja. E nëse djem, nëse djemt e tu e shohin këtë intervistë, çka kishe pas qef me ju thonë? Djemve tu. Djelve të mi, unë i du shumë djeltë e mi, të dytë. Çka kishe pas qef me ju thonë nëse qit intervistë e shohin djemt e tu? Çka kishe pas qef me ju thonë? Unë ju kisha thonë më m'u kthy në Kosovë, se ma mirë o jeta në Kosovë se në Gjermani. Se në Gjermani. Zotin e herë kthehem. Inshallah. Faleminderit shumë për te. Për të mirë, kalë mirë, mos u lodh. Faleminderit shumë. Ti duhesh me ditë që nuk ka kushte këtu me jetu. Kom katër fëmijë jashtë, faleminderit pi tyne, na ndihmojnë shumë. Unë e kom fillu njenit m'ja maru me fëmijët e mi ni shpi, kryetari i komunës Qemajl Mustafa na ka dhon katër troje, katër shpia i kemi maru varfunit. Po na kanë ndihmu edhe shumë firme tjera. Dina mirë, unë jom shumë komod për jetesën teme. Mu m'vje keq prej njerëzve që jon keq, nuk kanë kërkoni, se unë thash i kom katër fëmijë jashtë ata na ndihmojnë për tepërmi. Prej nga jeni? Jemi prej Gjilanit.